Zbulohet maska me tre përbërës që heq 10 vjet nga fytyra, ja receta. Përveç se është një recetë ekonomike, efekti i kësaj maske çudibërëse është ekuivalent i botoksit të famshëm. Përdorimi i saj nuk është vetëm relaksues, por është edhe një aleat i shkëlqyer i kujdesit për lëkurën tuaj. Maska është plotësisht natyrale, ndërsa vërtet e tendos lëkurën tuaj më mirë se botoksi. Përbërësit që juve do t'ju duhen janë një të bardhë të vezës, gjysmë luge lëng limoni, gjysmë luge vaj kokosi. Merrni një vezë të madhësisë mesatare dhe ndajeni të bardhën nga e verdha. Hidheni të bardhën e vezës në një enë dhe tundeni derisa të krijohet shkumë e dendur. Pastaj shtoni lëng limoni dhe vajin e kokosit dhe përsëri tundeni. Maskën vendoseni në fytyrë dhe lëreni për 10 minuta. Kur të thahet, lajeni fytyrën me ujë të ngrohtë apo me çaj kamomili.